Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Zbatimi i marrëveshjes Itali-Shqipëri, kryeministri Edi Rama dhe homologja italiane Giorgia Meloni inspektuan sot punën në kampin e emigranteve në Shëngjin. Dy kryeministrat u shoqëruan nga delegacionet përkatëse, kreu i qeverisë shqiptare u shoqërua nga ministrat Auland Balla, Ulsi Manja dhe Niko Peleshi. I pranishëm ishte dhe ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin tonë. Në konferencën me kryeministren italiane Meloni, Rama foli për sulmet mbi marrëveshjen me Italinë për emigrantët, duke thënë se qëllimi i vetëm është politik dhe gjithçka është bërë në kurrizë të shqiptarëve. Rama tha se Shqipëria s'ka mafje si Camorra e Cosa Nostra, duke u përgjigjur edhe një herë episodeve të rajt për Shqipërinë. Rama është shprehur gjithashtu se në vendin ton ka rreth 350 afgan, të cilët nuk janë pranuar në Shtetet e Bashkuara. Kreu i qeverisë theksoi se këta shtetas të huaj po qëndrojnë në hotele dhe shpenzimet i ka qeveria shqiptare. Sa i përket refugjatëve nga Italia që do të akomodohen në Gjadër, kreu i qeverisë theksoi se në çdo rast janë 3000 vende fikse. Ndërkaq, homologja italiane Meloni falenderoi Shqipërinë për ndihmën. Shpresoi të jetë shembull për Bashkimin Evropian. Fushata denigruese e pamerituar, theksoi kryeministria. Meloni dha lajmin se qendrat do të hapen më 1 gusht 2024. Deputeti i opozitës italiane Riccardo Maggi, partisë Più Europa, është përplasur me kryeministren Giorgia Meloni gjatë daljes nga kampi i Gjadrit. Mësohet se deputeti opozitar ka ardhur sot në Gjadër për të kundërshtuar marrëveshjen e emigrantëve mes Meloni dhe kryeministrit Edi Rama. Top Albania Radio. Vetëm pak muaj në krye të Bashkisë së Imarës jep dorëheqjen kryetari e komanduar Blerina Bala, veprim që e lidhi me arsye për çështje personale. Hapi vjen pak ditë pasi kryeministri Edi Rama ishte në Imar, ku pati edhe një mbledhje me stafin e bashkisë. Mbi 2 muaj më parë, më 29 mars, Bala u zgjodh pas arrestimit të kryebashkiakut Jorgo Goro me urdhër të spakut. Mbetet të shihet kush do të jetë drejtues i ri ndërsa Fredi Beleri ndodhet në burg. Për shkak të telasheve me drejtsinë, Beleri nuk u lejua të bënte betimin si kryebashkiaku zgjedhur i Himarës më 14 maj 2023. Ai u arrestua vetëm 2 ditë para votimeve lokale të mbi një viti më parë për shitblerje votash. Teksa sërish Himara mbetet pa drejtues sipas ligjit për funksionimin e pushtetit vendor, do të jetë Këshilli Bashkiak që duhet të mblidhet për të votuar e komanduar një tjetër kryetar derisa të mbahen zgjedhjet. Mbledhja pritet të zhvillohet të premten, pra pas 2 ditësh. Kjo për zgjedhjen e një nga 2 nën kryetarët, Pervin Qikuria dhe Arqile Bollano. Majoranca nuk humko dhe sakton antarët dhe drejtuesin e Komisionit Antikorrupsion, ai është Fatmir Xhafaj. Opozita ka vendosur të bojkotojë këtë komision, por edhe komisionin tjetër për dezinformimin. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Sot avokatët nisën zbatimin e vendimit për grevë treditore në shenjë solidariteti me kolegun Sokol Mëngjesi, i cili u dhunua barbarisht më 29 maj dhe po lufton për jetën në spital. Korrespondentët e Top Channel në mbar vendin raportojnë se dhomat avokatore po i përmbahen vendimit. GKK ka lënë në fuqi dënimin me burg të përjetshëm për Redian Raj, ndërsa për Ariol Halila ju vendos dënimi me 35 vite burg. Raja dhe Halila ju shpallën fajtor për disa vepra penale. Redian Raj u arrestua si një nga autorët e dyshuar të atentatit ndaj prokurorit Arjan Doj, ku mbeti i vrarë shoferit Andi Maloku dhe u plagos Aleksandër Lao, i njohur si Rumi i Shijakut. Është liruar nga detyra zëvendës ministre e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale Vjollca Braho. Lajmi konfirmohet nga burime për Top Channel. Braho e mbante këtë detyrë prej nëntorit të 2021-shit. Braho ka mbajtur më parë postin e drejtoreshës së Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor, ndërsa më herët postin e zëvendës kryetare së Këshillit Bashkiak të Tiranës. Lajmi nga rajoni. Departamenti Amerikan i Shtetit bën thirrje për proces ligjor të drejtë e transparent ndaj të ndaluarve mbi dyshimet për krime lufte në Kosovë. Një zëdhënës e Daesh dha këtë deklaratë kur nga Radio Evropa e Liru pyet për të komentuar ndalimin e shtetësit të Kosovës Tefik Mustafa nga autoritetet serbe në pikëlimin e Merdarës më 1 qershor. Një gjykatë në Beograd i caktoi 30 ditë para burgim. Lajme nga bota. Slovenia është vendi më i fundit evropian që njeh shtetin palestinez. Parlamenti sloven votoi në mbështetje të kërkesës së qeverisë për të njohur shtetin palestinez, duke pasur vendimet e ngjashme të Spanjës, Irlandës dhe Norvegjisë. Kryeministri i Slovenisë tha se ka përshpejtuar përpjekjet për të njohur shtetin e Palestinës si reagim ndaj zgjerimit të operacioneve të Izraelit në qytetin jugor të Gazës, Rafah.
Këtë javë Joe Biden do të takojë në Francë homologun ukrainas Volodymyr Zelensky. Presidenti amerikan do të marrë pjesë në shërbimin në shënimin e 80 vjetorit të zbarkimit të trupave aleate në Normandi gjatë luftës së dytë botërore. Nesër edhe Macron do të presë presidentin ukrainas në Paris, siç njoftoi Pallati Elize. Presidenti amerikan Joe Biden firmosi një urdhër të ri ekzekutiv që do të kufizojë përkohësisht të drejtën për të kërkuar azil në kufirin SBA Meksik. Kjo sa herë që numri i emigrantëve që kalojnë në mënyrë të paligjshme ose pa autorizim arrin një mesatare ditore prej 2500 vetësh, kufizime do të pezullohen kur shifra të zbresë në 1500 persona në ditë. Bashkimi Evropian mbështet planin e paraqitur nga presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden që do të mundësonte një armë pushim të qëndrueshëm në Gazë, lirimin e të gjitha pengjeve dhe rritjen e ndihmës humanitare. Kjo u theksua nga kryediplomati i bllokut Joseph Borrell. Hamasi nga ana tjetër thekson se e mirëpret nismën e presidentit Biden. Ushtria izraelite bëri të ditur se ka filluar një aktivitet operacional në dy zona të pjesës qendrore të Gazës në një zgjerim të mundshëm të ofensivës toksore një mujore kundër Hamasit, grupit palestinez të shpallur terrorist nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Ushtria libaneze njoftoi se një person i armatosur u përpoq të sulmojë ambasadën amerikane në Beirut, siç raporton Associated Press. Agresori u qellua nga forcat armatosura që njoftuan se bëhet fjalë për një shtetas sirian i cili u dërguan në spital i plagosur. Forcat ajrore ukrainase njoftuan se rrëzuan 22 nga 27 dronët e tipit Shahed, me të cilët Rusia sulmoi 5 rajone të Ukrainës gjatë natës. Sulmi plagosi një person në rajonin e Poltavës dhe dëmtoi një objekt industrial. Nuk u raportua për viktima, por u shkatrua një shtëpi private dhe u dëmtuan rreth 10 të tjera. Parashikimi i motit. Moti në vend mbetet i kthjellët e me vranësira të dendura kryesisht në jug ku ka prezencë të shirave, por që orët në vijim do t'izolohen në relievet e larta malore në jug e Verilindje. Mëtej, pritet ndërprerje e reshjeve në të gjithë vendin, temperaturat variojnë nga 10 në 32 gradë Celsius. Ndoqët një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Ersilda Doko. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio. We'll be right back.